Tregtimi dhe promovimi i produkteve të dyshimta në rrjetet sociale dhe platforma online po kthehet në një shqetësim serioz për shëndetin publik. Produkte pa origjinë të qartë, pa përbërje të deklaruar dhe pa certifikim nga institucionet përkatëse, po qarkullojnë lirshëm në tregun virtual, duke rrezikuar qytetarët që i përdorin. Për këtë fenomen ka reaguar publikisht edhe specialisti i ORL-s, Dr. Besnik Bardhi, i cili së fundmi kishte hasur një rast të tillë. Dje ishte një paciente rrethit Gjakovës, cila i kishte blerë online në një platformë, si zakonisht që reklamojnë malli, edhe kishte një ajtje jashtëzakonisht të rëndë kanalit veshit, ne e quajmë veshi i jashtëm, edhe sipas fjalëve të saj, me njëherë si ka përdor pikat, ka ndodhur të ajtja. Ishte djenë vizit, e kontrollova, kauna jonë e trajtova si duhet më trajtu, si o tjetë ekstern. Mirë po, kjo ishte një alarm i cili është ndezë bukur moti, po për fat keq organet kompetente nuk kanë marrë masa, se nuk o hera parë që shkruj, kom shkru dhe para do kohë, edhe ne jemi shëndru në Eldorado për mashtrus. Reklamohet produkti, rikthet dëgjimin natyrshëm me 2-3 pika, edhe njerëz ju besojnë këtyre prallave, më mirë më thonë, nuk kanë kujdes fare për pagesë, veç me zgjidh problem, mirë po problemi nuk zgjidhet me mashtrues. Doktori thekson se përdorimi i produkteve të tilla mund të shkaktoj pasoja serioze shëndetësore. Te rasti i djeshëm që e pash, një ajtje difuze e kanalit jashtëm, domethënë otit ekstern, është shumë i dhimbshëm si smundje, dham kanali shumë, tretmani nuk është i vështirë, tretmani është shumë i lehtë. Ajo do të gjenë nesër, pas 2 ditë do të paraqitet prapë. Mirë po mund të ketë pasoja afatgjatët, cilat momentalisht nuk i dijmë. Nuk dihet përmbajtja, çka ka brenda, është ujë destilun, ujë sjellsi, çka ka, as aromë nuk ka, se kontrollova këshyrës, kur farë arome nuk ka, kur farë, ma shumë ujë mund tjetë. E për një shishe të vogël me ujë, mu pagu 20 euro është në këtë situatë gabim i madh. Në fund, Dr. Bardhi ka edhe një apel për qytetarët, duke i ftuar që të shmangin blerjen e produkteve pa origjinë të verifikuar dhe të konsultohen gjithmonë me profesionistët shëndetësor para përdorimit. Apeloj të gjithë qytetarët që të kenë kujdes mos mashtrohen prej joshjeve që bojnë platformat e ndryshme online për të shitur artikujt pa verifikuar. Ndërkohë, mbetet e nevojshme që institucionet përgjegjëse të rrisin kontrollin dhe ndërgjegjësimin në mënyrë që të parandalohet përhapja produkteve që rrezikojnë shëndetin e qytetarëve.